Ia cu ăștă. A, mai, mai, ce că e xuală. Că doi trampi, e? Mie më ngjesi, më ngjesi, nga më zeshe a. A, tregor në më duri, Armani. Apo jo? Me thënë të drejten, me thënë të drejten, unë bërë atë sondajin që thamë për dje. Edhe kishte njerëz që kishte që ishin me Donald Trump, kishte edhe njerëz që ishin me Kamala Harris, por ajo që më bëri përshtypje ishin argumentet e tyre, sepse kishte nga ata që thoshin që shikoj se vërtet Trumpin shumica se pëlqen, po për vendin e tij normalisht thonë që është njëri i mirë, sepse sipas tyre ata thoshin që duhet të ketë një diferencim midis vandaliut dhe atij që emigron, sepse ku ka vandali në Amerikë? Jeton në vendin e tij. E dëgjonte apo s'dëgjon? Po. Pa vashë burrë se ke marr hyj play play ec. Ku ka vandali në Amerikë? Po. Apo ka? Po vandali, po s'u kryejë, a janë domethënë të shtetës, nuk është se janë gjithë ardhur. E kuptova. Domethënë janë brez pas brezi aty, janë tani normalisht që janë gjithë të ardhur nga vendet e ndryshme. Pyetja është tjetër, do të thonë si shpresoni ta ndryshoj Trump jetën tuaj nëse që? Apo ka lidhje? Po sipas tyre, sipas tyre, do të thonë ata mendojnë që mund ta lehtësoj, mund të lehtësoj pak vajtja në Amerikë, ose sipas tyre thonë që nuk është se duhet ta mbaj Amerika ne, po jemi nga sondazhet që ti ke bërë, do të thonë, ka prej tyre që mund të thonë kanë shpresë Trumpi do na hudhë në lek. Për këtë ata thanë që shpresojnë që ta hedhin në ilek. Por, më pëlqeu argumenti i njerit që tha, ne duhet mbajmë vetë vetën, nuk duhet shpresojmë nga të tjerët. Se duke shpresuar, edhe parazitojmë më tepër, edhe bëhemi përtat, edhe nuk e shkjer një. Prapë, i bërë që një Trumpit kaloj me avion aty si për muzeqe edhe da udhin në ilek. Apo ja? Pa tani, në base dhe jashtë të nejnë, kur thot me që se përfitoj këtë ratë, atë marrë një avion, vete dhe jo vete mizeqe, apo gjithë Shqipërinë, se gjithë ka nevojë për një ciklek. Kur thua? Ashtu dhe me mizeqen, me qese banojë dhe mizeqes, se kur e mbështesin pak. E kuptoj. Ndërko, Arman, do me thënë, ti vetë, nëse do votoje, për këtë do votoje? Në sentë të drejten, do me thënë, Donald Trump e një pak, do me thënë, në kamarën e kërëshqi, si i bje? Kurse Kamala Harris nuk është, kam dëgjuar shumë për të, e di që është juriste, por nuk është e njoh shumë si person. E mos e më mik do të banu dhe juridikun. Apo ja. Dhe nuk e di, por domethënë duke mos i njohur të dy, do votoja për Trump. Por po të njëja të dy, aty do bëja një tjetër, okay. Ndoshta mund të bëja edhe një tjetër... Do organizoni një gjënë mëzeqejuve? Do mlidheni? Do festoni? Os, qeni? Po, dhe në mëzeqe, nuk kemi pëse festoj më burë, ati do fitoj Trumpi dhe do këzëm në mëzeqe. Po, në hodhën e i lek po, aty do festojmë ne. Si e prisni ju hedhe në lekut? Si do e hedhe lekun e? Do kalujem e apit dhe lek? Si do e hedhi, për të shakave që tha me punën e avionit e kështu, po duke kryuar më tepër mundësi për emigracionin dhe duke u lehtësuar pak kushtet dhe gjërat që tjetë pak më lehtë. Ti thua do hedhi lek duke kryuar mundësi të ikni, e kuptova? Si, duke kryuar mundësi të ikni, po jo duke kryuar mundësi të ikni, duke kryuar mundësi që... Jo, shiko, po mirë për emigracioni mund vej dikush, mund krijoj marrëdhënie me një kompani aty dhe mund ta sjellin nëse që. Pra, shpresoni që Trumpi t'i lehtësoj krimin e marrëdhënies. Po tani, thjesht ti të rresh duar kryesh nëse që dhe të presësh që të vijë një kompani që andej nuk vjen. Kjo që të vej dikush, se ku duke u lehtësuar kushtet, do të thonë që kushtet e bashkëpunimit, se kjo është fjalë e durë. Bravo. Edhe normalisht që të jo, pastaj vetë dikush me një kompani aty, edhe vjen të bashkëpunon, më shënjë. E kuptoj, shumë mirë.